U krijua një rini e cila nuk ishte lidhje as me organizatën e mbashme të rinisë komuniste, por përkundrazi u krijua nga të rinjtë të cilët kishin qenë pjesëmarrës aktiv në lëvizjen e dhjetorit 90 që solli pluralizmin demokratik dhe demokracinë në Shqipëri. Dhe kjo organizat solli edhe një kulturë të re demokratike, solli bashkëtesën brenda një force të madhe politike. Me këtë rast njëkohësisht do doja të përshëndesja edhe kryetarin e Partisë Socialiste dhe kryeministrin Edi Rama, i cili kam frikë se dhe ai para 23 vjetësh na ka marrë për të çmendur, dhe t'ju uroj suksese në punën e tij. Është e vërtet që në atë kohë kur këta krijuan freshin mu duken si çmendur, po është faqe vërtet që në atë kohë edhe këta edhe ata më merrnin për çmendur. E rëndësishme është që më të çmendurit e gjetën njëri tjetrin më në fund, edhe Shqipëria filloi të ndrojë faqen e vetë, duke shpëtuar nga të çmendurit e vërtet, jo nga ne. Jam krenar sepse në pjesën e parë të qeverisjes ne e shfrytëzuam tërësisht mundësinë e pashoqe për të shërbyer vendin ton, por dhe vendi ynë pati një pjesë të parë me mundësinë e plot për ta kritikuar qeverisjen tonë.